Sot do t'u tregoj historinë e flamurit në gjuhën Shqipe, është një fjalë e lashtë edhe nuk përkon fjala e gjetur në Kalabri, mes arbëreshve të lërguar nga Shqipëria në bas vdekis e Skanderbeut dhe emrit flamur në gjuhën Shqipe. Studiosit ishin të bindur që fjala arbëreshë lan vjen nga arabishtja Alam që do thot flamur. Mi po kjo nuk është e vërtet. Tani një duat t'ju shpjegoj se sa vështirë është gjua Shqipe. Gjua Shqipe është një nga gjuhët më të vështira në botë edhe gjuhëtarët më të mirë të botës nga njëhe ka në bërgabime, sepse ata janë përpjekur të shpjegojnë zhvillimet gjuhësore në gjuhën Shqipe, duke u nisu nga baza se si janë zhvilluar gjuhët të tyre në vendet amtare, dhe për shëmbull gjuhët Gjermane janë zhvilluar në mënyrë të bukur të një trajqme, ndërsa zhvillimet gjuhësore në gjuhën shqipe nganjëherë nuk kanë fare logjikë gjuhësore. Dhe këtë e provon emri i flamurit. Emrin e flamurit në gjuhën e uh, e kam gjetur në mënyrë të rastësishme e kam kërkuar prej kohës që në vitin 2004, por askush nuk e ka gjetur kuptim në mirë fill të emrit flamur në gjunë e arbreshve, edhe po kërkoja originën e flamurit në shtëpinë në Kastriotëve, kur më doli krejt papritur një term grek, flamuri imperial, flamuri i perandorisë Bizantit. Dhe ja do të tregoj se si ka lindur emri flamurit në gjuhën e Termin që gjeta unë ishte Basilikon Flamoulon. Dhe çfarë ka ndodhur? Ky term i përdor në gjuhën e Bizantit është shkurtuar në formën lon dhe shqipja është e famshme për shkurtime Për shembull fjalën latine medicus ne e kemi shkurtuar në mjek. Pra gjuha shqipe është e veçantë. Zhvillimet gjuhësore në gjuhën shqipe janë bërë në mënyrë të çuditshme. Si konkluzion natyra e gjuhës shqipe është shumë e veçantë dhe kjo ngjashmëri midis bazilikon, flamaolon dhe formës Arbreshe lon të shkurtuar As një gjutar në bot nuk do arin të ta bënd të këtë lidhje. Absolutisht as një vetëm një Shqiptar që e kupton në atyr në gjus Shqipe, se e pasakon që së Shqipja a rin që të bërë i këtë lidhje. Pra kjo është lidhje e sakt, dhe lidhja me emrin flamur, me gjuhën arabe, është e pasakt. Nuk mund të nëzjeresh kuptim në fjalve Shqipe, në qofë së nuk e mere parasysh këndë vështrimin historik, dhe historin e Shqipëris. Po ta heqesh nga lista historinë e histori Shqipërisë. Të gjitha bazat etimologjike të gjuhës shqipe nuk kanë kuptim, pra të gjitha librat etimologjik që janë bërë për gjuhën shqipe deri tani janë me pikë pyetje. edhe nga autorët më të shquar, gjerman, norvegjez, amerikan, anglez, të gjitha këto studime janë bërë mbi bazën që gjua Shqipe është zhvilluar si gjua të tjera indo-europiane. Jo, nuk është e vërtet, gjua Shqipe është shumë e veçantë sepse gjuha shqipe nuk është shkruar. Prandaj librat etimologjik të ngritur mbi bazën e zhvillimit të një trajtshëm si gjuhët e tjera indoeuropiane në gjuhën shqipe nuk kanë vlerë, nuk janë të sakta. Vetëm po të marrësh parasysh zhvillimet historike, vetëm atëherë mund ta kuptosh se si është zhvilluar gjuha shqipe. Tash ti, kjo fjalë nuk është edhe greke. Në fakt, kjo është një fjalë e latinishtes von, Edhe si çdo shikojmë, ka dalë në të njëjtën kohë në gjuhën shqipe, në dialektin aromanian të rumanishtes dhe në rumanishtën e pastër. Pra në aromanian është flambura, në gjuhën rumun është flamura dhe në shqip është flamur. Tash i cila është më e pastër, cila është origjinalja. Do ta shikoni vetë se cila është forma origjinale. Kjo fjalë vjen nga rënja indo-europiane bel. Ato është shqiptonin këtë fjalë me një aspirant të h, bel. Kështu e shqiptonin. Dhe bh u kthye në f në latinishtë. Pra, siç e shikojmë, kjo fjalë është zhvilluar në mënyrë të një trajtshme në gjuhët indo-europiane. Kuptimi i fillestar i kësaj fjale ishte diçka e bardhë. Dhe prekëndej doli kuptimi i flakës. Flama. Të i flama është gjetur në gjutë të tjera romane, por nuk është gjetur në gjonë Shqipe, mungon. Pra është gjetur në Aromanian, në Asturian, në Katalan, gjonë Daneze, gjonë holandeze, angleze, franceze, friulian, galician, gjermane dhe greke. Por nuk ekziston në gjuhën shqipe. Në shqipe ekziston vetëm si flama të rënd flama, do të thonë mallkim. Pra, siç e shikojmë, forma flamura është më e pastër, është më afër origjinalit, ëh. Dhe këtu është historia e flamurit në përëndorinë e Bizantit. Pra, si që shikojmë, përëndoria greke përdore një term të latinishtë së dhonë, flamulon, nga latinishtja flamula. Dhe kjo fjalë flamulon, kjo term, dhe përtoj në gjurë në arbreshve të italisë për para se sa ato ta linin vëndin ton dhe fjalla flamur në gjurë në nuk eksiston pra flamula është forma më e vjetër u këthyë në flamulon në greqishte nga greqishtja kaloi në gjurë shqipe flamulon dhe aty u shkurtua në formën lon si që shikojmë Ky ishte një term, bazilikon, flamoulon. Dhe kjo është historia e emrit të flamurit në gjunë Shqipe. Dhe, si që shikojmë, kjo është etimologia sakt dhe vërtet e emrit flamur, edhe në gjunë Arbreshe, edhe në gjunë Shqipe. Pra, si që shikojmë, zhvillimet fonetike që ka ndodhër në gjutë indo-europiane, nuk kanë bazë fare në gjuhën shqipe. Gjuha e brezhve dhe gjuha e shqiptarve është të zhvilluar në mënyrë komplet në dryshe, nga gjuhët indo-europiane. Pra gjuhë shqipe është shumë e vështirë, është një gjuhë shumë e veçantë, dhe të nëzirë libra etimologikë për gjuhën shqipe, duhet me ndohë mirë. Të gjitha titujt që ke fituar, të gjitha doktoratat, mund mos kem vlerë fare, sepse gjuha shqipe, siç e përmenda edhe më sipër, është e zhvilluar në mënyrë shumë të çuditshme. Është një gjuhë e pashkruar, shkruar, prandaj ky është konkluzioni.